Njëzë dhënës i ISIS, Abu Mohamed Al-Adnani, një nga figurat më të njohura të shtetit islamik, është plagosur të mërkurë nga bombardimet në provincën Anbar. Lajmi është transmetuar nga CNN që citon burime ushtarake në Bagdad. Abu Mohamed Al-Adnani ishte krau i djathtë i udhëheqësit të shtetit islamik Abu Bakr Al-Bagdadi, ndërsa mediat ndërkombëtare shkruajnë se ai do të jetë pasardhës i tij. CNN shkruan se Al-Adnani ka mbetur i plagosur gjatë sulmeve të ndërmarra nga forcat irakiane. Edhe pse Abu Bakr al-Baghdadi është lider i ISIS, Al-Adnani është figura më e njohur e tij pasi në shumë prej mesazheve të lëshuara nga organizata është ai që shfaqet me figurë. Departamenti Amerikan i Shtetit ka caktuar 5 milion dollar mbi kokën e Abu Mohamed al-Adnanit. Sipas koalicionit të udhëhequr nga Shtetet e Bashkuara kundër ISIS, vetëm këtë javë janë vrarë më shumë se 100 luftëtarë të Shtetit Islamik nga sulmet ajrore të koalicionit që mbështet ushtrinë irakiane.